Kryeministër. Fidan, dëgjoj. Më shumë është dhoshur t'i kushtohet rëndësi kjarës, e cilë na pa të bërë që të ndihemi mirë, tani po pra që të bëhet nën, se sa të merresh me gjëra koti tash. Ju flisni, flisni, por vendimet i marrun. A kupton dashë ke fundit? Nuk është pra asnjë që hyn në punë që të flisni për këtë temë. Pse nuk flisni për Luizin? I cili ka kontribuar në shoqërinë tonë, që të na bën që të ndihemi mirë. Në momentin kur ai fliste, edhe kamermonat i largonin duart nga kamerat e tyre. A e kupton dash? Kroni nuk lëvizte, qëndronte statik. Pra, që kroni televiz duhet kranisti. Që Kiola të bëhet nën, duhet Luizi. A e kupton dash? Pra, gjithen të ndërlidhra me njëra tjetrën. Nuk mund të bëj Florioni i madh, po të mos ishte Adrian Gogja. Do të mbështet Florioni i vogël. Pra, gjërat janë të lidhura. A e kupton?